Çiftit. Po. Nuk i thot as në gjykim. E ti si din për shembull, më fal që po them, pse bëhen zgjidhjet e martesës? Se edhe gjykata nuk lëshohet në atë. Po, jo, veç pak. Pse? Jo, veç pak, veç pak, veç pak. Ato shkaqet e zgjidhjes martesës din vetëm çifti bashkëshortor. Gjykata e bën onën. A thashë unë që po i di, procedural, veç pak. Onën se këtë e parë, ashtu u përzishe. Onën procedurale, formale, e kry veç pak. E kry, po, po, veç. Kërkoj falje, faleminderit shumë, nuk mundem me nejt në kësi lloj degradimi. Alkita, po s'kisha do, ashtë e kemi zotri Honzën, këtu po ashtu të dhe shone. Kjo nuk është krahas vlerave që unë i mbroj dhe për fatë saj. Ndoshta, Alkita, ndoshta për respekt të... Kërkoj falje shumë. Jo, është. Personat, do me thonë që përshkruan super mentalitetin patriarkal. Jo, Kisha thënë ndoshta për respekt të zotri Honzës dhe zotri Elshanit me lëshu një studio. Jo, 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 marrë s'ka nevojë. Qofse mundesh me i thonë. Me agravu ndoshta debatin e këtoj mënyre s'kisha dash, zotri Elshani, jo, jo, s'kisha dash me agravu. Është më ngjasë jemi të diskutu për divorcin ndoshta ma për shpëtem. Ai pëlqen a s'i pëlqen shumë subjektive da. Gjykata e kryen onën formale, e kryen po dhe ligjore. Kjo që bën stila këto në si kam faj, si po do të shoh, do më bën.